policisë së shtetit. Tempulli 2, një operacion antidroge, 66 hetime janë kryer shprehur ndër të tjera në fjalën e tij, drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit Rumullaku, duke dhënë kështu edhe detajet të këtij operacioni. Gjatë ditës së sotme janë goditur në total 7 grupe kriminale në operacionin antidrog të goduar Tempulli 2, ku janë lëshuar 295 urdhër arreste nga ana e policisë së shtetit, 273 prej tyre janë arrestuar, ndërkohë që janë kryer sipas zotit Rumbullaku 306 kontrole. Nga ana tjetër, ministri Balla shprehur se është sekuestruar një sasi e madhe droge, por dhe municione, pra armë në këtë operacion, ndërsa këto janë disa nga pamjet e operacionit të shtrirë në disa qytete të vendit i koduar Tempulli 2, në luftën e policisë së shtetit kundër personave të cilët trafikojnë lëndë narkotike dhe janë shpërndarës, sidomos pranë shkollave, por edhe në qytetet e Shqipërisë. Ndërsa do të vijojë lufta, siç u shpreh ministri dhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, pa kompromis ndaj të gjithë atyre personave të cilët pra shpërndajnë lëndë narkotike në territorin e vendit. Por përsa i përket edhe detajeve të tjera, përsa i përket sasisë lëndës narkotike të sekuestruar, ne do të mësojmë më shumë nëpërmjet raportimit kolegut ton Sokol Dema. Përshëndetje Sokol, ndoqëm edhe fjalën e ministrit të Brendshëm, por edhe drejtorit përgjithshëm të policisë së shtetit. Një sasi e lëndë narkotike sekuestruar apo armë dhe municione, por pa dhënë shumë detaje. A ke mundur të mësosh më shumë rreth sasisë? Nertil, përshëndetje, në fakt ka qenë një operacion prej gjerë, gati 300 masa arresti janë dhënë pra nga gjykatat e jurisdiksionit të përditshëm nga ana e policive në të gjithë vendin, në disa prej qarqeve kryesore. Sigurisht, të paktën për Tiranë, ajo që kemi raportuar edhe më herët është se sasia e lëndës narkotike është relativisht e madhe, të paktën në operacione të tilla të ngjashme, dhe shkon deri në një vlerë të paktën me 5 kg kokainë, e cila normalisht është sekuestruar tashmë, por edhe rreth 14 apo 15 kg kanabis sativa, dhe nga ana tjetër ka edhe një sasi të konsiderueshme të armëve, të cilat janë sekuestruar në të gjithë vendin. Theksojmë që ka lëndë narkotike të sekuestruar në të gjitha qarqet, pra në gjitha detyritë vendore të qarqeve ku është kryer operacioni në fjalë, teksa nga ajo çfarë të paktën bën publike deri në këto momente vetë drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit dhe ministri i Brendshëm Tavlan Balla, u raportua për 7 grupe kriminale të cilat tashmë janë të shkatërruara pra në kuadër të Tempullit të dytë, me 66 hetime, 295 urdhër arresti dhe 306 urdhër vendime për kontrole. Në fakt, nga 295 urdhër arresti, duket se 273 prej tyre janë ekzekutuar, pra janë të arrestuar nga ana e policisë, dhe pritet që në dim të përballen me akuzat e tyre në lidhje me trafikimin dhe shpërndarjen e lëndëve narkotike, duke u bërë të mundur pra në këtë mënyrë shkatërrimin e një numri të konsiderueshëm personash, të cilët kanë shërbyer pra për shpërndarjen kryesisht të kokainës dhe njëkohësisht edhe të kanabis sativës.